Ju përshëndes nga Top Talk. Ismail Kadaresh, krimtari ynë i madh, është përsjellë ditën e sotme për në banesën e tij të fundit. Homazhet kanë qenë të gjata dhe masive. Ka patur një organizim shtetror, duke zbatuar pikërisht të protokollin ceremonial shtetror, sikurse meritonte gjeniu i letrave shqipe. Një delegacion i jashtëzakonshëm ka mbritur nga Kosova me në krye zotin Albin Kurti dhe një tjetër delegacion me në krye presidentën Vjosa Osmani Ali Ahmeti, me një tjetër delegacion ka mbritur nga Maqedonia e Veriut. Ismail Kadare është konsideruar një humbje e madhe, por që na la pas një trashëgimi dhe një pasuri të jashtëzakonshme, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë kombin shqiptar. Është krahasuar me shumë këndë, është folur shumë për gjatë 3 ditëve të fundit. Sot do t'ja dedikojmë këtë emision pikërisht kolosit të letrave shqipe. Avokat Spartak Ngjela është me mua në lidhje të drejtë për drejtë. Avokat, përshëndes. Dhe unë këtë ashtu. Avokat, ke bërë ndosha statuset më të bukura që kisha lexuar ndonjëherë për figurën e Kadares, por duke qëmtuar edhe pikat delikate të debatit lidhur me figurën e tij. Çfarë ishte për ty Ismail Kadare? Pa, i tani është figurë botërore. Edhe është perëndotitet i madh, të them unë që ishte për mua. Po ju më nderoni natyrisht. Ai ishte një personalitet i madh botëror dhe ne na habiti kur Bethas u botua generali ushtrisë vdekur në Paris. Si kishte ndodhur? Si? Vjen e Skarpiti këtu. Vjen ai kritiku i madh e Skarpit. Dhe e kishte ftuar shtetit, kuptojmë, lart. Dhe tha, më jepni një roman shqiptar, kështu fërngjishta ta lexoj. Mirë, por në ato momente ishte përkthyer, ju ke jeni shumë të reja, por në kohën e komunizmit përkthenin këta, për i përkthenin këtu dhe i botonin fërngjisht ose anglisht. Ato romane që kishin qef që a jepnin të huajve, atyre që ftonin. Edhe vajtën e morën këtë javan e Skarpitit, edhe aji në hotel sa e lexoj, para se ti këte, tha e futin në xhep këta, edhe tha, do të apëtoj në Francë, do të apëtoj në Francë. Edhe shkoj, edhe java Albin Michelit, ki ishte atere se di është apo së sot, ishte shpia botu se me madhe nga më të natë në botë, dhe vetëm, boton të vetëm kryevepra. Edhe e botoja jo e bëri namin. Kritika ishte e paparë. Një që të tënë. Sa u përcollë në Shqipëri fama që mori generali ushtrisë vdekur në Francë? Jo shumë. Por ne, unë e kisha të gjithë kritikën që u bë. Kisha mundësi ta merrja. Edhe në intelektual tjerë kisha se njënim gjuhët. Problemi ishte që ata thanë gjërat pa imaginushme. Ata e konsideruan, e kam thënë në sot në status, që idea kryesore këti romani është thot që Kadareja në thot që kjo paqe është aparencë, se mban në gjirën e vetë luftën, ashtu si që mban të ka kufamat. Dhe kjo është shumë e fort në fakt. Ajo, idea kryesore romani generali ushtrisë së vdekur. Që bie ndesh avokat me gjithë idenë e romanit që kemi mësuar në për shkolla. Si u prit në fakt kjo lloj? Natyrisht nuk e kanë dhënë këta. Padyshim, si u prit në qarqet e larta në Shqipëri kjo lloj kritike, pra kjo lloj fraze? Mirë, u prit nga disidenca, sidomos u prit mirë, por Enverogjën e mërziti shumë, sepse nuk e kështë quar kjo, e morë në ta të thash, erdi kritiku këtu, një nga kritikë më të mëdheja, të gjëndë një sot a keni në Google, një nga kritikë më të mëdheja, e Skarpiti e morin gjepe, qoja të e botoja dhe ata, ajo bërinamin, Ismail Kadares shkret, nuk i jepin as honoraret, po ata shumë korrekt, e dini që kjo kështë komunist,
ja depozituan gjithë honoraret që vinin nga shitja e librit, ja depozituan në një bank. Në Francë. Së zgjallë këta pyesni, tjetë ja është pengonte, ma unë e di shumë mirë historinë. Dhe këtu, sidomos, disidenca e priti shumë mirë dhe në habiti fakti që do letërsia shqiptare. Do letërsia shqiptare në skenën botërore dhe shqisë qëfar thosh një nga kritikët e mëdhej. Një ka si dhe madhe, o Le Monde, o një nga do tja, se mbaj më në mirë. O Le Monde, o Le Figaro, ka ishën, se ato dyja në marë më gjatë me Kaderën. E një nga ato të mëdhat, shiko si thosh. Jathë se si thot, Laru si thot, ose enciklopedia në lidhje me letërsin shqiptare. Romani është në vëgjatë të dobet, ajo poezia këshu, dhe Romani, bile, Romani thua e së se gjiston. Por, thot kritiku, në rast se do kishte ardhë kërë Roman, do të ndryshon të optikën, mendimi në gazetaresk, pavarësisht nga nivelli lartë i cili e ka shkruar. Dhe pastaj filluan kritikat, që të them, qarë së thoshin, normal. Ne si kishim kapur, të ndrejtë. Ne nuk e kishim kapur, të ndrejtë. E qartë. Avokat, më thuaj diçka, të lutem. Pas përkthimit të general të ushtrisë të vdekur, që faleminderit që na i rrëfeve historinë, shumë interesante, në fakt, mënyra se si ka shkuar në Francë. A kërkoj Franca veprat të tjera të Kadares? Qëfar ndodhi brënda Shqipërisë ndërko? E lejoni, nuk e lejoni, pra si vepronte, se ishte censura e të mërshme? Dje pasaj lufta që bëj brënda për brënda? Po, atëre u thyë e censura, nuk e ndalonin dhëtë, dhe ta i mernin, nuk diskutohet. Në basë kësaj më duket është botuar kronik në gurë. Edhe kronikën në gurë ata e kishën përkthyer qyteti gurët. Kronikën në gurë e kishën përkthyer qyteti gurët, sepse erdhën panë gjerokasën. Kjo që i dyti, mirë por nuk e botoj Albin Mishel. E botoj një rangë më poshtë, pa dhe e madhe, e pësë më kujtojë tani emri saj, se vajtë në shumë vjetë. Duhet isha përgatitur, se më shpëtojë. Pra, ajo fa që ajo i bëri jaon të madhe dhe e këti, edhe kronikë në gurë, për kronikë në gurë e qyteti gurët e titullojë. E, në fakt, ta përkthesh në frëngjisht, kronikë në gurë është pak më e vështirë, pra ndaj kanë bërë qyteti i gurët. Se bënin dohtë, pa. Se kronikë në gurë, për ne ka tjetër kuptim. Po, pastaj, sidomos, pastaj, kur u përkthye dimri vetëmis male, i bëri namin, edhe e gjitë e gjë. Po dhe e i shiko se këtu nuk kuptoj kolaj, sepse kishte figurën e Enverogjës. U detyrova unë në për kritika, thosha, ora, jenin vetë, as jenin vetë, e ka personaj e Enverogjën ati, nuk e ka monografi, e ka personaj. Pëstaj, se po të shikosh me vëmëndje, këtë romanin, këtë roman, të shikosh një gjë interesante që monologu i brëndshëm i Enverogjës ishte ja mbi nivelin e ti. Ora i thash unë, a i është personajat i e zotri, nuk është roman historik, nuk është vepër historike, a i është personaj, dhe këj ka thënë Enverogja. Por, monologu i ti i brëndshëm, zotri i thash, bile qënë tuaj, zotrin i thash, monologu i ti i brëndshëm, është monologu i Ismail Kadares, jo i Enverogjës. Qartë. Sepse ishtë personaj i ti. Këtu të pyetja bëhet e tilë, si e lejo e Enverogjës, futej personaj të një roman. Por me që duke të ka parë që romani që e nivellit lartë artistik, edhe u pëlqyë shumë, e lejoj. Edhe e lejoj, por Kadare në një intervistë të dhënë pas viteve 90, e ka konsideruar dimrin e vetmisë së madhe si çmimin që më desh të paguaja për lirin time. Natyrisht. Pra këtë duhet më të regosh pak, a sulmoj Kadare, a sokoje, avokat, si për cilë i Kadare, a sokoje, a kuptohi, se a i shkruande shumë mes reshtave. Dalje pra, prisni se këtu ishte
Tragedia atje, filloi tragedia. Pse filloi tragedia? Pan kritikën. Ku dinin gjë këta? Pan kritikën franceze. O, qasë tosh ngritja Kadarene e godit regjimin dhe Enveroza dha urdhër të arrestohet. Kush e shpëtoi? Çudi e madhe. E shpëtoi Mehmet Sheu. I doli hapur mbrojtja në byro politike. Ik merrni se aty janë proces verbalet. I doli mbrojtje për një mënyrë avokateske të cilën se mbajmë në takë shumë mirë. A më duke ti indirekti tha, ku do dhemi? A të mbron përëndimi. Tha, ka shitur, ka 1 milion, 2 milion kopje në përëndim. Qëfar do të bëjmë ne? Erdhin tonus hoxha dhe utëroqen. Utëroqen? Por a e kërkoj me metje, a e tha hoxha, e quan në prodhim të? Iku në një qytet këtej, nuk e di mirë, ju do ta dini në mirë e gjeni në dokumenta, pa e quan andej në prodhim, jo se punon të si punëtor, pa të largohi nga Tirana për në një vit. Kuptaj. Aq, se sa bëri dhe u këthuje prap me të njëjtin personalitet dhe botoi kështjela. E kam lexuar kështjellën? E kam lexuar kështjellën dhe e kam rilexuar madje pas viteve 90, atëherë kur realisht kuptuam se çfarë kishte shkruar Kadare. Se duhet ta sillim pak në vëmendje. Unë kam qenë shumë e vogël kur e kam lexuar herën e parë. Ajo bëri namin. Po pas 90-s aty kuptuam tamam se çfarë kishte dashur të thoshte Kadare. Po pra, kritika andej. E quan këta, edhe kështjellën. Kastelo, po, e quan kështjellën. Dhe bëri namin në Francë, edhe ajo. Nuk e pritën si generali, shikoni të themi një. Letërsia e ka një specifik të veçantë në kritikën e saj. Kritikun e madhë, sa dojë madhë këtë jetë. Titulli romanit, kur është i pa dëgjuar ndo njëherë, e qërën tonë. Dhe generali ushtrisë së vdekur, ishte titull i pa dëgjuar ndonjëherë. Ja, ka dëgjuar çfarë? Po edhe subjekti, avokat. Edhe subjekti avokat. Edhe subjekti. Është i pakrahasueshëm. Edhe subjekti, një general prift, një dëgjoni me vëmendje sa më ka thënë Ismaili. Po. Një tash si e shkrove në një bisedë që bënim atëherë, si e shkrove? Dëgjova, erdhi motra dhe më tha, ose një tjetër i familjes dhe i tha që në dajti, tha, ka ardhë një prift general që po kërkon të marri eshtrat e italianëve të vrarë në luftën e dytë botërore. Iku e lash, tha, e vajta në dhomën e shkrimit. Në fillim bëri një tregim, pastaj e bëri novel, pastaj e bëri roman. Këtë që keni ju. Dhe që ka një nga monologjet më perl që mund të ekzistoj, që është ai plakës Nicë. Që është ndoshta një nga monologjet më tronditës shpirtërorë të ndodhur ndonjëherë. Atë ngrinte shumë kritika franceze. Plakënice e paparë, thosh. E jashtëzakonshme, e jashtëzakonshme. Avokat. Është roman i madh ai. Po. Avokat, më thuaj pak. Unë e dish një për një pjesë të rinis ose të lexuesit profesionista asaj kohe, të pasonat mes rreshtave të Kadares ose disidenca e tij e brendshme kuptohej. Për pjesën e masës, pastaj, nuk mund pretendoj që kuptoj se Kadare nuk është se ishte shkrimtar kaq i lehtë për të kuptuar. Në shumë vepra ti duhet i kthesh dy herë madje, që ti kuptosh tamam. Ju që keni qenë pjesë, le të themi, të grupit intelektualve aso kohë në Shqipëri, si e përcillnit Kadaren? Pra sa diskutoj në qarqe qoftë edhe të mbyllura Kadareja, si diskutoj? Por e goditi kritika e madhe më duket anglosaksone. Se di kush e tha saktë, po ishte Perl. Dëgjo si tha. Se lodhën i kotë, tha, a i kritiku i madhe. Ishte figure njohër, po nuk e kishë, se gjeta blokën, se e kam. Me gjeta po jo them. A i ishte kritiku i madhe, tha, pse lodhën i, pse flasim kotë, tha. A i ishte një regjim komunist, edhe, i rëmë, ju e dini. Fakti që kjo vepër letrare ka vlerë të madhe artistike, është kundër regjimit. Perl.
Shumë bukur. Sakt këtu që se shëtuar, njëra jemi shëtuar me një kryvepër, shikoj dëgjoni zonjë. Një regjimi shëtuar me një kryvepër arti. Nëse kapim dot. E kapi ai, më duket anglosaksonishte. Tha fakti që një vepër më falni, fakti që kjo vepër letrare, gjenerali Jusuf Dajko ka vlerë artistike shkundrëgjimit. Shumë të shumë bukur. Ne këtë e përdorëm edhe te po, dhe ne këtë pastaj e përdorëm edhe te ky te edhe te romani ti i madh që tham atë ka i ndruan titullin. Te kronik lugur. Po, ai ndruan titullin. Po. E qujt, po. E shuajnë qyteti Gurt. Avokat. Jo, kronik lugur, jo. Ka. Jo, atë më të madhin e ti. Dimri vetmis madhe. Një ka e verogje brënda. Dimri vetmis madhe. Dimri vetmis madhe, këta ja këthyën ati, dhe që arrestuan një tash dhe ju do të ruhe bërdoj një tjetër dimri madhe, nuk vlen fare. E kuptoj. Dhe ajo është dimri vetmis madhe, se i të meron të ajo vetmi e madhe këta, ku duhet kushin të meron të këta, po edhe anë artistike brënda, monolog të brëndë, që më dhe ta nuk e din që se keni lezuar ta një shpejt. Pa tjetër, po. Ishte edhe aji, magjik. Pa, edhe pa, këta thanë këshu, fakti që kanë vlerë të madhe letrare, si artë, janë kundërgjimit. Shumë e bukur. Po poezia e ka Kadares, avokat. E, nuk... Ka perla, nuk ka patur shumë jaon me atë. Ka, po nuk kam deshur, se si është përkëthyër, po ki parasysh një gjë, se... Gjeneral Jusuf Dajko e përkëthy si shqiptar që ishte u bë antare e akademisë franceze. Po, e vërtet. E vërtet. Po, përkëthy si me madhë në historinë në Europës, a i ke bëri gjeneralin. Këtë dhja atjo, a i u vdicë. Qërëndë si ka, o, pa të e ngriti Franca. A i gjotë si ishte, nuk e vini në mërinë. Kur u botua, dhe thosh, një kryve për arti, thosh kritika franceze, një kryve për arti me përkëthys anonim. Arritëm dhe e atje, rufjallë më dhe, thanë, si shduket nuk e kanë vënë emrin, s'po e ka përkëthyre e Veroxha. Dikjohë, si e detyruar regjimin, fakti që s'kanë vënë emrin, tha e ka përkëthyre e Veroxha, sa i është kultur franceze, se ka qënë në shkollë në Francë e dinin ata. E guptaj, këto. Atër u detyruar në vunë përkëthyse. E shërë. Avokat, më thuaj diçka, Kadare kanë gjallu shpesh herë debate, po duat më të regosh së pari pak sulmin që i bëj aso kohë, dhe më pas arsyet se pse vazhdojnë debatohet sot e kësaj dite. Ka pa një moment interesant sot edhe në fjalimin e Ramës në ceremonit e zhvilluara, kur tha në, a i nuk e fitoj Nobelin, tha, por në arkivën e Nobelit, gjenë një dosje të trash me letra anonime, Shqiptarë është kundër Kadares. Shqiptarë. Pse edhe sot e kësaj dite? Pse kjo debat për Kadaren? Nuk e kanë kuptuar, nuk e kanë darë do të figurën e ti ka qënë desident, apo ka qënë i përgdhelur i regjimit? Pse gjithë kjo debat? Dikjone të themi gjë. Rënjosi një fenomen shumë negativ komunizmi këto. Luftën e klasave. Mos me ndoni se ka mbaruar. Dhe më thënë, këte e morën klasa, më falni, klasa që kështë e përmbysur, dhe që kështë e vojtur, pa vërstisht kështë e vojtur, po s'kështë e vojtur, po që e urrente të regjimin komunist, si antikomunist, i bezdiste shumë romani ti, i kjo thashë, që i kishte personal që në Veroxha. Dhe kam përshtypjen unë. Dhe kur vajti që i kokoronte për Nobel, kindra letra, mira, nuk e ti. Po, dikdjore që themi gjë. Unë bisedova me kritikën mëlej, se isha ja shtetit. Jo, avokata, jo, Spartak tha, se ka një diçka, ka një të metë, që smerë Nobelin, urdhore i thashë. Ka rokur dhe pushtuar
vetëm gjuhën frange, botën franceze, nuk e një botën anglosaksone akoma, se njifte. Vonë, dhe nuk ka pasur në botën anglosaksone këtë... Impact që kishte në botën franceze. Që mund të themi, edhe unë e di pse, se me që e kishin kapur ata, se ka kudo intelektualizmi, ka inner conflicts, ka konfliktet brëndshme. Dhe unë mendoj, fakti që e ngritën këta, ata ndonjën më të matur në kritikë në tyre, po tu edhe në Anglijë, në Amerikë, ju e dini. A ishë në romanet, e vlerës madhe botërore, dhe në jep krenarit, kuptohemi. Avokat, me që jemi në minutat e fundit dhe me që sot folëm ndryshe nga herët e tjera, folëm për letërsi, folëm për romane, avokat Spartak Ngjelen, që ne njojmë si jurist, si politikan, avokat Spartak Ngjela shkruan, ka romanet botuara, ka poezi, po ashtu shumë të bukura, që ka filluar tek tuk edhe i publikon tashmë, ma ishë një zotin Kadare në këto momente, dhe më nëzirë një avokat Ngjelen, dhe unë kam përzjedhur diçka shumë të vogël, po që më goditi avokat, për te i disa poezive tuaj që kam ledzuar, po flasim për poezit të Spartak Ngjelës, jo të Kadares në këto momente, dhe shumë interesante. I humbur me së humbjes të thellë, që pre të azjesohesh nga helmet, duke pritur zbën veç se jeton në një jetë të hidhur si ilaq që të kujton së mundjen, ndërsa së mundja, si pjell e humbjes, të torturon eksistencen për të të thënë po shtërohu. E shkruar nga Spartak Ngjela në vitin 1980, jeta në burg. Ma shpego pak, avokat, e dua historinë e kësaj poezie. Në burgun e Burelit. E kam shkruar, unë grita një mëngjes, klinin gjithë, mua ma tje që ishën, bashkë me timat, në një sektor burgu, edhe nuk e disës që më ishte fanepso natëna, nuk e di, edhe fash do të shkruaj. Ishte vetëm ka që humbur me sumbje së thellë. Kjo ishte gjykimi që më kështë ngellë në mëndje. Kjo me erdi befas. I humbur me sumbje së thellë. Ashtu ishte atje. Edhe pasta unë ështova që pret të zgjesohesh nga helmet, në më thënë nga torturat, duke pritu zbën vetë se jeton një jetë të idhur si ilaq, ta një ilaq që të kujton së mundjen, edhe pasta jo tjetra. Kuptan? Po fraza e fundit të shumë godice, ndërsa së mundja, si pjell e humbjes, të torturon eksistencën. Të torturon eksistencën për të të thënë pashtrohu. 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 Pa. Dë më thënë bëhës pion. Bëhës pion. Këtë pra doja, këtë doja të mësoshe. Po, të bëni pion? Po, do të shpëtoj një ansaj. Edhe ata që u bënë dhe në shkruan nuk ishin fajs atje që ferri. Të vranë, pastaj të vranë, a ishte regjim terrorist. Naturisht, të thotë po shtronë, kam bërta mamën, kam bërtuar dhe njerë tjetër. Avokat, kanë arritur të t'i kapin atje këto poezit? Po, më kapën shumicën dhe nuk ma dhanë. Më kapën dhe një roman. Shumicën e nëzirja unë, se dinja se si t'ja e pja familjes. Shpëtova shumë nga ato, po, diçka më kapën. Se maj më sakë tani, po, disa poezit dhe disa skica më kapën. Po, më kapën. Avokat, si është për avokat Spartak Ngjelen që të shkruaj për ndjesit e i momentit saktuar, si që është kjo poezi, që është dhimbja, normalisht është një loj shpërthimi, është ajo kundështia e poshtërimit, se kjo është shumë e rëndësishme, rezistenca ndaj poshtërimit, dhe të shkruash poezi dashurie, se kam lexuar dhe disa poezi dashurie shumë të bukura po ashtu. Po kanë lidhje, zonjë, dhe gjonë të themi gjë. Nuk ndajnë urrejtja me dashurin. Janë bashkë, zonë. Bile, po, Freudi na i tha i pari. Gjelozia është urrejtja. Iku, e madhe, mba element të dini. Freudi na i tha, e kam shkruar, ne keni lexuar. Po, Freudi na i tha, gjelozia është urrejtja. Avokat, të premtoj një intervist posaçme me veprat e tua.
Pa tjetër, po këtu i disi ishte e mendimi, para se të dilte kjo e Freudit, ishte që sa me madhe gjelozia, aq me madhe dashuria. Jo, s'ka lidhje fare, a i vetë vret për, se është urrejtja kje qonë dhe vret për gjelozia, një lutëm. Pa e kapi Freudit, genialitet. Po, po, do t'a bëjmë një. Do t'a bëjmë një emision vetëm për shkrimet e Spartak Ngjelës. Kënaqësi avokat, faleminderit. Pa. Faleminderit, isha me avokat Spartak Ngjelën, pak publicitet dhe kthehemi sërish së bashku.